Përshëndetje Iliria, dhe njëherë gjendemi këtu në Bërnja, kashtu si kurse në Jarinje situata vazhdon të jetë e qetë. Në këtë pikë kufitore në Bërnjak, pra vazhdon që të ketë hyrje dalje nga të dyja vendet, si nga Serbia në drejtim të Kosovës, por dhe nga Kosova në drejtim të Serbisë. Ne kemi pas rastin që të bashkëbisedojmë me policinë këtu, ku tha që numri i tyre nuk është shtuar, ndërsa vazhdon të mbetit i njëjtë. Deri në këto momente, sikurse në Jarinje situata është e qetë, nuk ka forca të shtuara të policisë as gjatë rrugës, pra vazhdon të jetë sikur ditëve normale. Vlen të theksohet edhe njëherë se serbët kanë thënë se në orat 18 do të ketë një bllokim të kësaj pike kufitore, po deri më tani nuk ka ndonjë organizim të tillë. Nëse keni ndonjë pyetje? Faleminderit shumë Arlind, a ka është vërtetuar ndonjë numër i shtuar i policisë së Kosovës në këtë zonë? Me këtu e përmbyllim. Jo, deri në këtë moment nuk ka forca të shtuar të policist, nuk ka forca të shtuara të policist, pra vazhdon të jetë gjendja normale. Ashtu si kurse ka qenë edhe ditëve më herët.